Ah mor gjysh, ah mor gjysho, pash njat Zot mos më mallko. Nuk ta majta amanetin, kam fik zjermin e lon shkrep djepin. Kam lanë djerr arën e bukës, sofrën varur në derë të skutës. Pemet në arë duke u tha, varë parmena duke kja. Thy lahuta shekullore, që e vetmja përmenore nuk ka knu kongë të rrallë qysh atëherë kur je kenë gjallë. Thonë se s'ka gja ma gazep me i shkel tjetrit mi amanet. Ah, mor gjysh, jetën teme e nisa ndrysh. Mora rrugët e mërgimit tuj kput prangat e mjerimit. Mora rrugën mërgimtare tuj e ble gjumin me pare. Nuk më zoni kurrë qetësia qysh s'e lash trojet e mia. Më pate thonë gjysh se veni i huj asht nafake tjetërkuj. Ah mor gjysh që vdiqe plak. Çat ma thush tash e kam hak. Më fal gjysh se të zhgënjeva. Kullës tonë shpinën ja ktheva. Zani i saj sa lot ka nis, ku m'je tret oj zoti i shpis, si e le venin tan krenar, nëpër botë shkove rrogtar, ku e le venin që je rrit, që ka pas nam e traditë. Ah, mor gjysh deshta me t'thanë, nuk asht mo si e ke pas lanë, n'qoftë se gjysh marak ka met, mos me e ble 5 lek këtë jetë. Tana të vjetrat po harrohen, ma shumë ndahen se pajtohen. Ka ndryshu i madh e i vogël, s'mund t'i vesh 10 burra në sofër. A më fal gjysh, se noshta të mërzita. Na shkatrroi kjo politika. I komunizmi tuj na trem, tha me pshtume, po i shken rren. Na kanë dalë shumë opozita, që luftojnë veç për karrika. Do me grusht, do me dy gishta, tanë qa flasin, rren me bishta. Po na shkojmë gjithmonë me të shtyme drejt Europës me goma të shfryme. Janë do njerëz atje në Tiranë që Shqipnisë i thrrasin nanë e ja fusin në tjetër anë. Më pate thanë gjysh me lot te sytë, vendin tuj keni me e lyp, mos lash Zoti as kërkand pa vend vet e pa vatan.